Po, përshëndetje, faleminderit për kohën. Po, natyrisht që njëra për prej gjërave më të rëndësishme në këtë që na bën neve të jemi njerëz me kuptimin në plot fjalës është llogaridhënia për atë që e bëjmë dhe llogaridhënia për atë që e flasim. Andaj un jam shumë i gëzuar që është ndërtuar një strukturë e shtetit ose në përgjithësi në botë ekzistojnë struktura të cilat pra para cilave duhet të japim llogari edhe jo edhe kanoni lekdukagjin ka qenë lloj ligji i atëhershëm dhe tash ajo kohë është e shkuar dhe tani duhet të jetojmë me ligjet cilat i ka E shteti ditrit jonë. sotme. Të e marë parasysh që kur flasim për dhunën, gjithmonë e mendojmë dhunën fizike. Edhe kur flasim shumë shpesh për rastet e dhunës në familje, gjithmonë përmendet dhuna fizike. Mirë po çka mundet me shkaktu pasoja më të mëdha se dhuna fizike është ajo dhuna psikologjike që njerëzit përballen e që nuk e shohin shumë të rëndësishme dhe nuk i shohin pasojat që vijnë prej kësaj dhune. Çka shohim na në përditshmëri, çka edhe nëse nuk e përjetojmë vetë, nuk jemi persona të cilët jemi të e përjetu një dhunë, qoftë ajo verbale, qoftë psikologjike, qoftë fizike, qysh mundet me e perceptu një person, qysh mundet me ndiku mandej të një person, pa mja cilën ti eshe në rrete sociale, në rrugë, kuda. Po tani, në qofë se flasim për mediat sociale, dhe me hun është, janë bërë disa hulumtime shkencore në cilat e kanë identifikue tani si një shkaktor, tani rrjetet sociale i kanë edhe të mirat e veta dhe të këqijat e veta. Me të mirat e veta janë që është i aspektit, me hon, materiale dhe aspekteve të informimit njerëzve, tani e din sot që ka pëndodhë në Amerikë dhe gjëra tjera për me një herë ose në vend, gjithë vend të botës. Dhe njerëzit gjenë informacione për gjithë tim që ju interesën, me hon, që dojnë me pasurue atë aspektin intelektual të vetin. Pra, ndërlidhen, bëjnë shoqëri, pra, ka shumë gjërat pozitive që nuk mund më paramendu të një jeta pa rritë sociale se pa mediat. Dhe unë e kam thonë në herën e kaluam që media është një farë mënyre, është një prind i dytë për të rinjët, për shambull, ose është një loj plaku për neve të rritën, që plaku i menqër që në thotë fjallë të mira. Dhe ashtu besoj që duhet me qenë, por prapë në onën tjetër, media çdo ditë po shndërrohet në një mjet, në një mjet që po ndikon në shëndetin dhe negativisht, tash flas për aspektin negativ, në shëndetin mendor, sipas një hulumtimi që është bërë, dhe ka edhe shumë hulumtime tjera, por një që unë e kam lexuar ishte që ankthi dhe depresioni janë shtuar në mos të mëdhe pikrisht, do të thon tek individet që kalojnë kohë të mëdha duke i përcjellur rrjetet sociale. Pra, për shembull, ta marrim, nuk po i përmendin cilat rrjete, po në përgjithësi çdo rrjet social ku ti je duke shikuar diçka, të vjen diçka e këndshme, pastaj më soi vjen një diçka e tmerrshme dhe ajo e tmerrshme nuk zgjedh ty se çfarë moshe je ose çfarë, do të thonë çfarë dëshira ke, dhe natyrisht ajo që e percepton syri e analizon edhe mendja. Dhe në momentin që analizohet nga mendja, i ka pasojat e veta, dhe me thonë, është shumë i shtrëmë rëndësishme një point që përmend ke ato, që për shembull mediat po ndikojnë shumë, dhe me thonë, në ndjenjen e vetëbesimit të njerëzve, pra arsye tani janë dalë filtert ndryshëm, po mjeshtrime dhe ne kemi tendencë shumë të madhe ta krahasojmë vetveten me të tjerët. Dhe tani në rrjetet sociale secili prej nesh i qesëm gjërat më të mirat. Ndoshta i kemi 1000 probleme dhe vendosim një fotografi ku je më së miri, të ngron një drekë me miq, ndërsa pse do pasoj. Pse din me ndiku kaq keq në psikologjinë e njerëzve, me pa gjana të bukura në rrjetet sociale, tu nis
prej vetës kur asnjë prej nesh nuk postojmë kur jemi keq në rrjetet sociale, edhe fatmirësisht që s'postojmë kur jemi keq, sepse që atëherë ishte një kaos shumë i madh i ndjenjave dhe i problemeve, kështu që ndoshta me hyme po diçka të bukur, unë nuk e kuptoj shumë kur din me u kthyn këtë anën negative. Pse nuk di me bo që të vlerësimin që edhe këta njerëz kanë probleme, edhe këta njerëz kalojnë momente të vështira, thjesht është mënyra se qysh ti e sheh jetën. Është shumë interesant kjo, është shumë pyetje e mirë, por nuk e di, unë e them shumë shpesh që nuk e di se si neve na kalon Zotin një diçka që truri jonë një farë mënyre asa është i menqër, asa është edhe i manipulueshëm. Pro, na manipulojnë filmat, na manipulojnë reklamat, pro, jemi të prirur të besojmë në atë që ka e shohëm si njerëzi. Dhe pastaj, së pori besojmë, pastaj fillojmë të analizojmë në mendje. Është rruga me lehtë për trurin tonë, është të beson në atë që ka e shefë. Për arsye se aspektet kognitive, kapacitetet tona nuk janë një përmënyrë ashtë më të mdoja që gjë që e shofim, ta bojmë një analizë matë gjërë, dë mund dhe të namerë të kohë, të analizojmë që kënë njeri që ka qëtë, e ka vendosë këtë fotografi, po mropa kësoj që në mund me qëndru kështë e di qka e keqe, për shambull, dhe është vesh një moskë, dhe me honë për të mbulua gjërat negative, shpresoj që mës t'je negative, po flasë për gjësi. Dhe tani, truri jonë, dhe me thonë, është i ka tendencë për të besuar në atë që ka e shë. Dhe është si pas një hullumtimi që është bërë në Shtetet e Bashkuara, për shembul gjatë presidencës Trump, ka posë rrëth 15.000 roste që ka posë gënjeshtra, du me honë drejt për drejt, në raport me publikon. Për arsye pëse jënë bërë atë, ato jënë pikërisht për arsye se një gënjeshtër besohët 5% në momentin që ajo hudhët. 5%, du me honë, edhe unë me shkollimin tim që kam, të lartë edhe pa morë për arsysh për e nivellit, prapë se prapë besohët në shikim të porë, besohët 5%. Ta është parë me ndohët, për arsysh se është diqka pa filtera fillimi. Pastaj, naturisht që njerëzit fillojnë të filtrojnë gjërat edhe të mendojnë, më në që se e vrejnë diqka që është ma e thellë, por prapë se prapë, më honë jenë fenomene shumë të rrezikshme që ndikojnë pastaj në shëndetin mendor sidomos të të rinjëve. Tashmë, kur flasim për rrjetet sociale, edhe kur flasim për gjithçka që ofrojnë të mirë rrjetet sociale, flasim edhe për disa avantazhet e rrjeteve sociale. E qka është ndoshta pak me u qudite dhe më tabu si pytje se pse e ndim nevojën si njerëz, këtu për i përshim të gjithë, me komentu atë se qka e shohim, pa e filtru në kokën tonë mendimin cilin e kemi. Shumë shpesh, jo shumë shpesh, është kjo në fakt një problem po besoj masiv i njerëzve, që përbalën me komente negative, komente fyse, komente kërcnuse, komente ofenduse, në rrjetet sociale thjesht pëse ti e tregon një pjesë të përditshmërisë tënde, një pjesë të jetës tënde, një pjesë të eksperiencave të tua, ose çka do që ti zgjedh vetë me postu në rrjetet sociale, është liria e njerëzve me komentu edhe me gjyku në formën qysh ata duan, pa e filtru mendimin, pa e mendu se qysh e boj me undi personin. Pse ndodh kjo? Pse është kjo eufori e personave me shprej në këtë loj forme atë mlefin edhe atë duke që janë ndjenja shumë negative që ata i bojnë brenda vetës? Por naturisht, komentet e tyre, unë kam thënë edhe me herët që komentit se cilit të regon për atë individin që e bon komentin jo për ty. Dhe me thonë, naturisht që ne du të bojmë veprat që janë në përputhje me normat njerëzore, por pastaj është bërë edhe një hullumtim tjetër, kër është orë kjo qështja e demokracis, dhe me honë zgjeruar demokracis dhe demokracia dhe liria fjallës, është besuar që nuk duhet të ketë asë një kufizim në aspekt në liris fjallës, për arsye se njerëzit janë mjaftuashëm të edukuar edhe
një farë mënyre nuk janë të manipulueshëm. Por tani po na del që e vërteta nuk është e atill, por sa arsye se edhe njerëzit shumë të lartë me edukat shumë të lartë e me arsimim të lartë prapse prap janë të manipulueshëm edhe janë të atakueshëm. Edhe janë të atakueshëm, sidomos për rastin që po e përmend, për shembull e thua një mendim caktuar, tema shumë mdoja janë këto, për shembull çështjet e besimit fetar ose çështjet e politikës ose çështjet, domethën, nacionale që janë për shembull nacionalizmi e gjëra tjera, janë tema shumë ndjeshme që njerëzit në farë mënyre ose çështjet e moralit ose gjinive e tjera e tjera, pra janë tema që nxisin shumë emocione për arsye se ekzistojnë në çdo shoqëri një pjesë e individëve që janë shumë radikal në mendimet e veta dhe ai radikalizmi i tyre, unë personalisht në aspektin psikologjik e përcaktoj që vjen si pasojë e një mungese në zhvillimin e atij individi, në zhvillim ta them intelektual edhe kulturor edhe gjitha aspektet që ai nuk din të merr diçka tjetër rreth veti përveç asoj çka e mendon vet. Pra është një truj në farë mënyrë i shpërlor. Edhe për atë arsye, do të thonë unë besoj që secili prej nesh pasi që e ka lirinë e fjalës duhet ta ketë edhe përgjegjësinë për lirinë e fjalës. Këto dy gjëra janë, do të thonë, brenda trupit për mendimin tim, si dora e djathtë edhe e majtë. Nuk ka liri të fjalës pa përgjegjësi për lirinë e fjalës. Për arsye se sa i lexoj në Finlandë atje, për shembull, liria e fjalës nuk u zon ta cenon dinitetin tën familjar, dinitetin tën kombëtar, dinitetin tën moral, nuk u zon me nxitje, me bon nxitje për shembull për në kundër një grupi të caktuar në shoqëri për shembull. Me unë janë gjëra që shteti duhet këto të mbikëqyrë që jo të del dikush dhe me një lirit fjales të manipulojnë një grup të caktuar të njerëzve, i cili pasaj gradualisht rritët dhe shkon atë pasaj dëmi në shoqëri është e për i madhe. Dhe du me honë pasojët e asoj lirit fjales që është liri një farë mënyre që i te i kalon ata kufit i dëmtuarit tjetërit. Atëhere, dhe me honë, është shumë e dëmshme dhe në këto aspekte shoqëria jonë duhet të fokusohet shumë. A vjen kjo, Hysni, edhe prej asaj që kur e sheh një veprim të bërë prej personave të tjerë, ta jep atë rehatin që është gabim, po është normalje me u bo. Të marë parasysh këto komente që i diskutum, të marë parasysh dhunën verbale që mundemi me pa në për media, të marë parasysh që persona me pozita, cilat janë të votum prej qytetarëve të vendit, persona ndoshta që kanë pesha, fjale atyre ka pesh, edhe që kanë ndikim në jetën e njerëzve, në rrjetet sociale, në media, shprehen me këtë gjuhën vulgare, shprehen këtë formën e dhunës verbale, nuk i mendojnë shumë ndoshta nga një herë edhe formën se qysh argumentojnë, formën se qysh debatojnë, edhe kjo e sjell një lloj kënaqësie tek populli mandej. A është edhe kjo një lloj përmbushje e asaj egos që secili kish vepruar në këtë formë, apo është vetëm një përmbushje e asaj që ju jep mandej këtë lirinë të prume personave që me cënu tjetrin deri në atë pikë sa fillon me dëmtu edhe me pas pasoja tek tjetri. Po pikrisht tani arsyeja pse njerëzit e bëjnë gjërat e atilla janë të shumta, dikush e bën për prej mosdijes, dikush e bën me qëllim të caktuar, për interesa të caktuara, për arsye se si natyrën e njerëzit e kemi një lloj egoizmi i cili do të thonë na orientojnë në një drejtim të caktuar. Dhe unë jam shumë i shqetësuar për këtë çështje, për arsye se unë shoh mediat në Finland dhe i shoh, do të thonë, këtu i shoh depotet në Kosovë se si bëhen, do të thonë, është një grup nonë në djathtë, një grup nonë në majtë dhe fyhen në mes
veti, bërtosin me zëtë lartë, me hanë edhe ka pasë rastit rrëhet, rrëhet me zëti, pra merën jo profesionalist që flasin për temat caktuara dhe në përmes tyre pastaj mundohet të dirigjohet edhe ajo dërdia edhe vetdia e popullatës. Tani, sidomos njerëzit që kan fjole atë cilve ka pesh në popull, për shembull fjole atë një profesionalisti, ta më nënë për shembull si doktorë, nuk u zojnë e këtu me mleju o dikush, as televizionis duhet me mleju me folë gjëra që janë me honë në kundërshtim me etikën mjekësore, ose për ta morim shembull qështjet e politikanëve, nuk kam qef shumë me hinë qështje politikës, po prapë se prapë, ishte rosti i javës të kaluar, kur ishte me të vërtet një terror i vërtet ndaj tërë popullatës që zgjatin një javë për rostin që ndodhi atje në Serbi. Pastaj kishim deklaratën e asoj ministres së drejtësisë dhe pastaj prokuroria mori dhe e intervistoj. Për mua personalisht, si qytetari këti vendi, ishte te për e drejt dhe te për ve për e mirë që është duft të bëhet. Se kjo dhe të thët që ti kje drejtën e fjoles, por duhet të japsh logari për fjolen që e japë. Duhet me mbajt përgjegjësi për atë qka e flet. Ne duhet të mësohemi të mbajmë përgjegjësi për atë qka e thujmë. Po në njëtën kohë, për shembl, e kemi rastin, kur Ramush Haradinaj me shumë herë e ka thonë publikishtën në media që Kryeministri Albin Kurti është njëri i regrutuar i Serbisë i Bia Serbe. Tani, kur flasim, flet një Ramush Haradinaj, si një komandant i UÇK-s prej Dugagjit, njëri ju ma i respektuar në Dugagjin, dhe thot për Kryeministrin tonë në atë mënyrë, dhe prokuroria nuk ben asgjë për ta intervistuar atë njeriu për të thonë, hej, ku i ke fakte, qka është kja qështje? Tani, unë mendoj vetë me vete, thonë, pëse ndodhë kja qështje? A është në pyetje ajo që Albulena në qenë ka e besuashme, dhe ose veqëm njerëzit që janë institucione kanë, dhe me thonë, kanë përgjësi për atë që e flasin, apo Ramush Haradina nuk është i besuashëm dhe a i bën me folë që ka dënë, po për neve si popull është i besuashëm. Unë e kam respekt për Ramushin, kam respekt për Albinin, ju besaj të dyve njëjtë, si kur vetë vetës, por qështja e shtetit, dhe me thonë, shtetit... Duhet me ndërhyn që shetila ku liria e fjallës e cënën tjetërin. I kërisht, dhe me honë, atje në Finlandë, kër e pa të morë leje qëndrimin, na fjallën e porë që e pëtu, më thamë, qëfar drejt ashtë keni, kemi, që i ke morë këtë leje qëndrimi. Ata në fjallën e porë që na thanë, i keni drejt atë, por edhe obligimet. Ro, në qëfë se dikush ka drejt të fletë diqka, dhe të thotë dikuj spionë i Serbisë, atëherë aj duhet të merë përgjësin për atë, qëka e ka thonë, para ligjit, sepse ne jemi një popullor dhe një fjallë, luftrat kanë fillu e gjithmonë dhe luftrat e brendshme dhe përgjësin me shteteve prej një piket caktuar kanë fillu e prej një fjallë. Andaj nuk dëmë silëm si fëmini. A është kjo mësë përfilja institucioneve të personave të caktum në pozita ose jo arsyja pëse ndoshta e ndin e këtë lirin e dhe rehatin për me cënu tjetërin? Unë besoj që është një fjallë e thjeshtë popullore, thojnë një farë mënyre, në ashtë të përdore, po thojnë frika ka dalë prej gjenetit. Dhe unë e besoj që se cili prej nesh duhet të frigohet nga ligjë, jo në atë aspektin e të qenërit frigat sak, por mastrimi është ai njeri që frigohet nga shkelja e ligjit, frigohet nga fjalla e pavërtet, ose nga e pavërteta. Duhet të mbrojnë se cili fjallën e vetë që thot duhet të din të mbrojnë me argument. Pra ne duhet të jemi të silëm si të përgjegjshëm që fse dojmë që si shtetë të shkojmë për para dhe që fse dojmë që shëqërin të zhvillojmë të atil që ka vlera. Thmija e mi për shemë, deri sa i kam bot të të metë 20 vjetë, nuk e kanë ndëgjua kurën media fjallën korupcion. Nuk e fletën në Finlandë.
se nuk i mëson njerëzve fjalë të tilla që ata me integruan vetvete që unë po duf ka pastaj më korruptue. Domthonë unë i lut shumë mediat që aspektin biznesor është shumë i rëndësishëm edhe punësohën njerëzit edhe punojnë edhe jam shumë i gëzuar për atë çështje edhe kemi me të vërtetë media profesionale dhe njerëz profesional. Por aspektin kombëtor dhe ta qesin si një kupol për mbi që një famnyre të jenë disa vija të kuqe që mos lejohet që të cenohet digniteti ju në kombëtor për arsye se pastaj neve tërë kohën për na duhet të i lusim shtetet e tona mike edhe nuk po jem kur vetvetja. Hisni edhe një pytje për fund, sepse i kemi më pak se 2 minuta ko. Të marë parasysh që gjithmon për e bëjmë krasimin me vendet skandinave, vendet që gjithmon i konsiderojmë të qeta si karaktere, të ftohta nda informacione, më dështë adhe në përlidhje më të ofër ta familjarës e shoqërore. E dim një informacion, një kuriozitet që kom dëgju që kronika të zeza në informacione caj përket ngjarjeve negative, ka një minutazh shumë të shkurt në portale, në media, në Finland. Arsyeja konsideroj që mos me përqu energji negative të qytetarët. Në anën tjetër, kemi çështje të caktume që në Kosovë nuk mbet qytetar pa u bo gazetar hulumtus e gjithë shka tjetër, deri sa e gjejnë një përgjigje. Sepse jemi shumë kureshtar me di se qka po ndodhë momente caktu me njetën e personit, në gjarje caktu me di detaje, ndështa që nuk jem farët nevojshme për opinionin. Edhe kështu një krasi mes dy vendeve të marë parasysh, ka rastet shumë ta, rasti fundit ishte para një jave, dhe në anën tjetër kemi Finlandin që edhe rastet ndështa më tragjike, nuk ju jep shumë fokus për mos me konsideru si normali një qështje të tilë. Po pikrisht është ajo kupola e kombit, pra ata e qesin kombin mbi interesin individual bizneseve. Dhe natyrisht që është edhe përgjegjësia për fjallën e thënë. Pra në Finland nuk lejohet ta marrim shembull djegja e Kuranit. Dikun lejohet në Finland nuk lejohet, pra për arsye se ata njerëz mendojnë shumë. Në Finlanda me ndonë që duke ta ofrua ty lirin të jesh vetvetja, vetvetja aj të afron nga ofrë vetvetës. Fëmive tonë, për shembul, në përshkolla ju mësojnë, ju japin, dhe me thonë, ortë pësachme për edukimin fetar, për shembul, për muslimonizm, për krishterizm, për gjera tjera, dhe më varësish prejzë, të ofrojnë mësimin për gjuhën amtore. Pra gjithë të drejt të japin edhe shumë interesant është bërë atje në një hullumtim që media për shembol në Helsingin Sanomat është një media me, dhe me honë gazeta me modhe në Finland me vjetër. Dhe me honë atje, soj përket për shembol neve të huajve, ka thonë që kanë shkruar që dhe me honë të huajt nuk bëjnë krime në Finland. Por realitet ishte që pasi kanë hullumtu në polici, me dhonimet, shumit se dhonimeve që ishen bërë pikrisht nga të huajt për arsye dalimeve ndryshme kulturore që ne kuptojnë atë kufirin e afrimit. Po media nuk ka dosh që popullin të në popull të nëzitur rejtje ndaj të huajve. Pro, media është duhet jetë prindi i mirë, pro, prindi i mirë nuk shtinë zitje në mes fëmive. Edukimi dhe vedisimi i masës në bitë gjitha. Po, pikresht. Hysni shumë faleminderit për krejto informacione, për krejto këshila, për krejto gjana që i diskutum gjatë këtyre minutave. Kemi pasë dhe akoma shumë e diskuturët të taj qështje, sepse është një qështje gëgja e rëndësishme mirë, po është një tem që përfshin një kod gjatë dhe javë mundemi me folë për këtë qështje, sepse vedisimi nuk është në nivelin e dur, as pak nuk është në nivelin e dur e të knatëshëm. Mirë po anën tjetër këto informacione besoj që kanë mi u shërby gjitha tyre që në ndëgjojnë edhe të pak të ndikush prej tyre me marë për bazë një, po besoj që naja kemi dalë misionit për javëshëm që vetë se kemi këto gjithë të marte. Faleminderit shumë për mundësin që po më japni edhe unë gëzohna shumë që fëse vetëm pak mundem të